Të nderuar teleshikues të emisionit Valë Shqiptare, mirëdita. Gjatë 45 emisioneve të kaluara, ju kemi sjellë rregullisht intervista me shqiptarë të shquar, si dhe kronika ose reportazhe mbi ngjarje të rëndësishme që zhvillohen në atë pjesë të globit që e ka emrin Shqipëri apo Kosovë. Në gojën e të ftuarve tanë të shumtë vijnë të rejat nga fusha e kulturës, artit dhe sportit, por jo vetëm kaq. Nëpërmjet përzgjedhjes së kujdesshme të tematikës, përveç se i jemi shmangur gjërave që i ndajnë dhe sherrosin shqiptarët mes vetit, jemi përpjekur të përcjellim më shumë mesazhe pozitive bashkimi dhe qytetarie. Një mesazh qytetarie na sjell sot përmes kronikës nga Tirana edhe filmi më i fundit i regjisorit Artan Minarolli me titull Alive, pra Gjallë. Filmi trajton temën e gjakmarrjes, një plagë e vjetër e rihapur në Shqipëri gjatë 20 viteve të fundit. Shfaqja premierë e vjeshtës së kaluar, siç kuptohet edhe nga kronika jonë në vazhdim, u prit shumë mirë. Siç mësuam nga autori i këtij filmi, pra skenaristi dhe regjizori Minarolli, deri në daljen në treg, filmi do të kalojë më parë në disa festivale ndërkombëtare. Pas bllokut të parë kushtuar sponsorëve të këtij emisioni, do të ndiqni pra kronikën që bashkëpunëtorët tanë në Tiranë përgatitën me këtë rast. Tani ne sapo dolëm edhe gjithsesi jemi me impresionet e para, kemi nevojë edhe, edhe të perceptojmë diçka, po gjithsesi unë mund të shprehem që kemi të bëjmë me një film të mirë, një film serioz, një film të vërtetë, një film që sjell emocione, sjell kohën tonë, kupton, problemet tona dhe mendoj që kemi një ecje përpara në raport me edhe me Tanin, po edhe me filmin shqiptar. Domethënë, bashkëpunimet që Tani ka siguruar, edhe raportet që ka vendosur me gjithë kompanitë e tjera, mendoj që e kanë dhënë rezultatin e vet, si në në konceptimin e filmit, si në xhirimet që ai ka bërë, është një kamerë mjaft e bukur, ka skena mjaft emocionale, kështu që unë, domethënë, në këtë impresion të parë mund të them që kemi të bëjmë me një film të mirë. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjeta. Rri si në shpinë tane. Faleminderit. Ti je djali i Fan Frangut. Po, unë jam. Na ke borxh gjakun e vëllait. Po nuk kam vra njeri. Pse ju paskam gjak borxh? Pse preferuat ta zgjidhni këtë temë? Po zbulova, papritur zbulova që se ne bëjmë, zakonisht ne bëjmë një jetë qytetare, ne lëmë pa jashtë vështrimit tonë, jashtë ndjenjave tona, lëmë shumë probleme në fakt, të cilat janë, janë shumë të prekshme për gjithë shoqërinë shqiptare. Por nganjëherë rutina e përgjithshme e punëve, na lënë jashtë edhe unë ktheva kokën edhe e preka me dorë një problem të cilin e kuptova menjëherë që ishte shumë shqetësues për shoqërinë. Plus kësaj, ajo, ky është një problem që ka një dramacitet të heshtur, të brendshëm. Tema e gjakmarrjes në Shqipëri është një një temë shumë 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 ka një potencial shumë të madh në fakt. Është është kthyer tradita jonë që kemi që vjen nga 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 kodi i Lekë Dukagjinit në fakt që përfaqësohet nga më shumë nga pjesa veriore e Shqipërisë. Në fakt, ajo dikur ka qenë ka luajtur funksionin e vet në lidhje me një pjesë të shoqërisë shqiptare, sot është kthyer në, si thua, në një traditë penguese, sepse shumë degë të saj, siç është gjakmarrja, sot sot po vazhdojnë si atavizmat, të cilat dëmtojnë, si ato tentakulat e kancerit që kanë përfshirë jetën dhe trupin e shoqërisë shqiptare. Edhe unë u mora me këtë subjekt, edhe gjeta një, një histori konkrete, të qartë, të vërtetë, për një student i cili nuk guxonte të vazhdonte studimet, sepse ishte në gjakmarrje. Ai nuk ishte i vetëm, ka me dhjetra të tillë në Tiranë. Po unë zgjodha një historinë e një personi të tillë dhe ndoqa edhe shkruajta skenarin edhe m'u duk një temë shumë e dhimbshme. Edhe mendova që para shumë gjërash që njeriu do të realizojë në jetë, ka gjëra akoma më të rëndësishme, siç është ajo e e mbijetesës. Të jesh apo të mos jesh. Tani, po diçka për bashkëpunimin, të lutem? Ka qenë një kalvar i gjatë, i mundimshëm. Unë me skenarin tim arrita të gjej fonde në Shqipëri, në fillim me nga Qendra e Filmit Shqiptar dhe më vonë në Institutin e Vjenës në Austri dhe pastaj në Fondin e Jugut në Francë. Kam gjetur dhe sponsorë të tjerë të vegjël që kanë kompletuar montazhin financiar. Derisa më në fund u arrit që të krijoheshin mundësitë për të bërë një film i tillë, që ka kushtuar goxha, është shumë i shtrenjtë si film, por unë them se e ka vlejtur gjithë ky mundim. Ajo që na binte në sy më tepër gjatë projeksionit të filmit ishte mënyra se si interpretonit ju si aktor. Ishte një grup aktorësh, një staf aktorësh të një moshe, pak a shumë të një brezi, po me një lloj organiciteti, me një lloj sinqeriteti, me një lloj dialogu mjaft të ndjerë. Ju vetë si keni punuar për krijimin e kësaj figure? Merita është e regjisorit Artan Minarolli, të cilin bëri një, një ndërthurje shumë të bukur mes moshës së re edhe moshës që kanë emër në teatrin edhe në film. Është për t'i dhënë komplimentat maksimale edhe për t'i thënë regjisorëve të tjerë një apel të vogël ndoshta që duhen figura të reja nëpër filmat e tyre. Ai shtiu i pari, nuk e zuri, shtiu tiku i dyti, e zuri. Po tani, si e kanë lek? Ujë e boni, po ato legena duan ose lek ose hak. Shife, shife si janë, si është shnosh, kanë dy vjetë që dalin ka shpia. Ja gëllë, aty kap celulari. Alo. Ndryshe nga që kemi parë në spektaklet televizive të Portugallisë, ky rol ishte mjaft interesant dhe a keni hasur vështirësi për realizimin e tij? E, duke ditë se unë e njoh shumë mirë këtë lloj natyre, po thonë natyrën e katunarit, e, duke qenë se jam rrit vetë në fshat, në katun, edhe duke qenë se i çik mrena meje jam i çik si shumë katunar, kupto, edhe du të them që nuk ishte një vështirësi shumë e madhe për realizimin e këtij roli. Domethënë po flas popullorëshe fare, duke e njoh mirë si psikologji, duke e njoh mirë si karakter, si personazh, ishte një gjë që që m'i lehtësonte shumë gjëra domethënë për të arritur atë figurë që kam dhënë në film. Personazhi im, Fikja, e di shumë mirë se ç'barrë mban mbi supe personazhi kryesor Koli. Edhe duke e ditë edhe hallin që ka si personazh kryesor, Fikja si me dashje, si pa dashje, ai personazh që unë luaj aty në film, munohet ta kaloj, domethënë ta suportoj, t'i thotë, ha më se, hajde se jeta vazhdon, gjithsesi, sido që të jetë puna, domethënë, për fat keq është një plagë që në Shqipëri vret edhe ther edhe sot e kësaj dite. Domethënë është është e ngulur aq thellë sa që Zor se shkulet me gjithë rrënjë. Meqë kjo intervistë, Besart, është për shqiptarët që jetojnë dhe punojnë në Kanada, ata mbase edhe ju kanë ndjek në programet e shumta që ju e keni dhënë çfarë Po, si do t'u drejtoheshit atyre me këtë rast? Me gjithë zemër, unë nuk e di nëse do ishte mundësia atyre ta shikonin filmin, po nëpërmjet këtij filmi, domethënë edhe mesazhi në film është i qartë. Unë i përshëndes, i përqafoj shumë me gjithë zemër, i uroj një jetë sa më të mirë edhe me sa më pak halle. Të paktën për ne shqiptarët kjo është gjëja më kryesore. Po dhe për fatin e filmit kur do të si do procedohet, kur do fillojë të shfaqet? Tashi filmi po shkon në disa festivale ndërkombëtare. Tashi kemi një festival ku është pranuar, ku është marrë filmi në Pusan të Koresë Jugut, që është një festival shumë i madh. I thonë si Kana e Azisë, është zgjedhur ky film, do unë do shkoj në fillim tetorit. Është zgjedhur në festivalin më të rëndësishëm të Norvegjisë, në Stamboll. Edhe po presim tashi dhe lajmet e tjera nga festivalet e tjera ndërkombëtare. Po, unë me gjithë zemër ju uroj që edhe të, të keni fitore me çmime të tjera siç korrët edhe në festivalin e Durrësit. Ju faleminderit. Faleminderit shumë dhe juve.